Ambasadori Gjerman në Shqipëri Peter Zingraf gjatë takimit të zhvilluar nga Shoqata Gjermane e Tregtisë dhe Industrisë në Tiranë, me në fokus rritjen e tregtisë dhe bashkëpunimit mes dy vendeve, ka sugjeruar që Shqipëria të punojë më tepër në rritjen e transparencës në mënyrë që të përthithen investime të huaja. Tregtia mes dy vendeve tona fatkeqësisht ishte krahasishmërisht e ulët. Më shumë transparencë dhe llogaridhënie e vendimeve administrative, duke pasur parasysh edhe çështjet që kanë të bëjnë me pronat, tenderat, por edhe projektet e infrastrukturës. Këto janë vetëm disa nga elementët thelbësor. Ministri e Financave Anila Dena i pranishme në takim tha se deri në tetor të vitit të kaluar, investimet direkte gjermane në vend arritën në vlerën e 12 milion euro. Në muajin tetor 2019, numri bizneseve gjermane, apo ato të përbashkëta Shqipëri-Gjermani, ka arritur në shifrën e 230 biznese. Stoku i investimeve të huaja direkte në Gjermani në fund të tremujorit të 3 të 2019-s ishte në vlerën e 163 milion euro dhe fluksi investimeve të huaja direkte për tremujorin e 3 ishte në vlerën e 12 milion euro. Nga ana tjetër, presidentja e shoqatës Stefani Sieg ka ngritur si shqetësim emigrimin. Ajo tha se punëtorët e kualifikuar largohen jashtë vendit. Si çështje shqetësuese ose është emigrimi i vazhdueshëm i shqiptarëve me aftësitë e duhura në vendet e tjera. Ne dëshirojmë vazhdojmë të bashkëpunojmë me Ministrinë e Financave dhe me atë të Arsimit për të gjetur zgjidhje të mundshme që shqiptarët të qëndrojnë në Shqipëri. Teksa është deklaruar se Gjermania do të mbështesë vendin si në zhvillimin ekonomik ashtu edhe në aspektin e integrimit në Bashkimin Evropian. Përfaqësuesi gjerman kanë përgëzuar institucionet vendase për progresin e turizmit.